Bashkia Shkodër vazhdon të mbështesë familjet dhe fëmijët në nevojë për mbrojtje. Sot jemi pranë qendrës multifunksionale komunitare për familje, ku kemi realizuar shpërndarjen e 80 çantave dhe mjeteve didaktike për fëmijët rom, të cilët janë të regjistruar dhe frekuentojnë shkollat në qytetin e Shkodrës. Nuk do mbesim vetëm në qendrën komunitare multifunksionale për familjen, do vazhdojmë punën në shpërndarjen e çantave dhe mjeteve të tjera mësimore për fëmijët, të cilët janë marrin shërbime pranë qendrave të tjera tona komunitare, në lagjën numër 4, në lagjën numër 5 dhe në lagjet e tjera të qytetit, duke ushtrirë edhe në njësi tona administrative. Në qendrën komunitare multifunksionale, edhe pse në situatë të vështirë në cilën pandemie në cilën gjithë ndodhemi, vazhdojnë njëkohësisht të jepen të gjitha shërbimet për fëmijët e komunitetit rom të cilët frekuentojnë këtë qendër. Çdo ditë janë rreth 55 fëmijë të cilët frekuentojnë qendrën dhe marrin shërbimet që qendra ofron. Këto shërbime janë menca e cila është hapur vitin e kaluar si një risi dhe vazhdon akoma të jetë ky shërbim. Janë klasat pashkollore, është pjesa edukative nëpërmjet këndit të miqësisë ku janë libraria e lojrave e cila zhvillohet çdo ditë, gjithashtu dhe pjesa edukimit nëpërmjet filmit. Përveç kësaj, mbështetja jonë vazhdon edhe gjatë gjithë kohës duke i mbështetur fëmijët në realizimin e procesit edukativ në përshkolla. Dhe kjo mbështetje sot merr edhe zë ndryshe pasi janë mbështetur të gjithë fëmijët me çanta dhe mjete didaktike. Fëmijët, jo vetëm fëmijët e qendrës, por edhe fëmijët të cilët janë në përshkollat të tjera, të cilët ne asistojmë çdo ditë.